Sallat e palestrave, hollet apo koridorit e shkollave dhe universiteteve do të jenë ambientet në cilat maturantët do të zhvillojnë provimet. Kjo procedurë ashtu si dhe vitet e tjera kërkon të minimizojë mundësinë për kopjim. Në një intervistë për Report Televizion, specialiste e sektorit parauniversitar në Ministrinë e Arsimit, Shqiponja Lamçe, shpjegon ndër të tjera se nuk do të ketë shtesa personeli për mbikëqyrjen e procesit të provimeve. Në fakt vlen të theksoj që nuk është risi vit pas viti, atje ku ka qenë e mundur, provimet janë zhvilluar në palestra apo në koridore. Mund të përmend këtu që para 2 vjetësh në qytetin e Elbasanit, të gjithë maturantët e kanë zhvilluar provimin në sallat e universitetit, në Gjirokastër po ashtu dhe në qytete të tjera të mëdha. Dhe desha të theksoj gjithashtu që provimet në sallat të mëdha aplikohen në të gjithë botën. Kur provimi zhvillohet në sallë të madhe, në palestër apo në korridore, numri administratorëve do të ruaj përsëri raportin administrator për maturant. Nga ana tjetër, të gjithat e maturantë të vitit 2017, të cilët kanë qenë mbetës në provimet e detyruara apo me zgjedhje, do të zhvillojnë provimin së bashku me maturën e këtij viti. Në qoftë se ata kanë mbetur në të dy provimet, ata do të futen në të njëjtën ditë me të tjerët dhe në të njëjtin orar. Por në qoftë se maturanti nga dy provime me zgjedhje ka mbetur vetëm në njërin, atëherë ai nuk do të futet në orarin kur është një provim me zgjedhje, por do të futet në orarin e dytë kur i takon lëndës së tij. Pra, edhe ata që kanë pasur provime të detyruara në cilën kanë qenë mbetës si gjuha dhe letërsia apo edhe matematika, do të jenë në datat që janë parashikuar të zhvillohen provimet në qershor. Sigurisht që po. Gjithsej në të gjithë Shqipërinë janë rreth 40,000 maturantë që do të testohen në 4 provime të detyruara të maturës shtetërore. Gjuha huaj do të jetë në 4 qershor, gjuha shqipe dhe letërsia në 8 qershor, matematika në 13 qershor dhe provimet me zgjedhje në 20 qershor.